Premiera e baletit Romeo e Julieta ka kurur duar trokitit e publiku të pranishëm në salën e teatrit operas dhe baletit në Tiran. Shfaqja erdhi në koreografi në mjeshtrit të njohër bulgar Peter Lukanov, dirigimin e mjeshtrit Ermir Krantja, skenografit Agim Zajmi dhe kostumografit të marrë nga teatri komtari operas dhe baletit në Sofia. Në rolet kryesore debutuan çifti Nada Hoxha dhe Gerd Vaso, si dhe Odeta Dishnica dhe Ervis Albani. Tashmë jemi duke përjetuar vërtet emocione të forta, sepse fal veprës që ti fal këto emocione dhe fal publikut nga duart trokitjet. Edhe nga duart trokitjet kuptova që kemi dhënë emocionin e dur. Shpresoj të ketë qenë kështu. Unë vërtet me Gertin sot ndihemi të lumtur që realizuam me sukses. Muzika aq sa e vështirë është, aq dhe e bukur. Është ajo që ti jep atë emocionin, është ajo që të le të shprehesh në maksimum. I vështirë, absolutisht, po, është një balet shumë i vështirë, po është shumë i këndshëm për të kurtësyer, sepse ka brenda pasionin, dashurinë dhe kush nuk është ai që nuk do të dashurojë. Baleti Romeo dhe Julieta është nitur në skenën e teatrit të operas dhe baletit dhe në vitin 1996, kur mjeshtri Agronalia sillte tragjedinë shekspiriane në kontekstin shqiptar. Tashmë është balet maestri i famshëm bulgar, 79-vjeçari Peter Lukanov, i cili ka sjell variantin klasik të veprës Montague Capulet kthe në Verona. As mbetëm që te se pustëraha mnogu dhe pukrijet koreografjetë. Është emocionuese sa herë që ngjitet në skenë një balet i tillë, sidomos kur kemi të bëjmë me premiera, të cilat natyrisht që shoqërohen edhe me pak frikë. Mund të them se jam i kënaqur nga ajo që dha trupa e baletit, gjithashtu dhe nga pritja entuziaste e publikut shqiptar. Shfaqja erdhi në ngritje me gjithë momentet e vështira dramatike. Artistët dhanë atë që duhej të jepni, por gjithmonë, si shtuhet në raste të tilla, arti ka vend për më mirë. Baleti Romeo dhe Julieta do të vijojë të shfaqet gjatë ditëve në vim në Teatrin Kombëtar të Operës dhe Baletit. Koreografi bullgar ka prodhuar 73 balete në karrierën e tij që nga viti 1965, 17 për të cilave premiera botërore. Disa nga baletet e mjeshtrit të njohur janë Hirusha, Romeo dhe Julieta, Katedrali e Parisit dhe Bolero.